Drejtuesit vendor të qarkut të Shkodrës bëjmë për ujë të ftohtë policinë e shtetit. Më jashtë natyrën e luftës kundër kultivimit kanabisit, ishte kryetari i bashkisë së Pukës Gjon Gjonaj. Ai foli për lidhje të trafikantëve me drejtues vendor, për njerëz të përfolur në policinë e shtetit që vijojnë të mbajnë detyra në këtë strukturë, e madje duke theksuar se në jo pak raste komisariati i Pukës shërben si shkollë e edukimi për efektivët që ndëshkojnë në Shkodër. Shpeshherë njerëz të përfolur në policinë e shtetit nuk janë larguar nga policia e shtetit. Edhe ato për fatin e keshtun kanë kenë edhe drejtues në shtat. Nuk mund të hiqet një polic për thyme disiplinën në Shkodër e të vinë për rehabilitim në Pukë. Normalisht ai metet pjesë e thyrës disiplinës, e si i tillë duhet përjashtuar në rrethet e policisë, dhe s'mund vinë ai për të rikuperuar atë mungesë numrit të punuesve të policisë në Pukë. Nuk mund kuptohet një kryetar bashkie ku një trafikant e telefonon 3 herë. Çfarë është kryetar bashkie? Pra do të thotë se ky kryetar bashkie nuk kanë pozicionin e duhur. Nuk mund të jetë punues policie kur një trafikant pinë han me te. Atëherë përpara ligjit duhet janë një lloj. Dhe kjo del për detyrë edhe drejtorit të policisë, edhe drejtuesve të tjerë qendror të policisë, që merren me këtë problem. Pak raste nuk kanë dalë, por kanë dalë shumë raste ku punuesi i policisë ka dalë në vjushmëri të vazhdueshme në kontakte me këto trafikant. Pa le ma kur bëhet ekzekutimi i kësaj mase gjelbër që zinit në për teritor, pas një lloj inventarit, dizet e përpiset të eliminohet gjithë kjo situatë. E pse? Sepse individi veçant normalisht ka allat pjesën e fajt ti. Në që se do të vendosna një posta blok si shka kënë gjithmon mes dy zonave të Shkodër dhe Pukë, ne shpusim një hall të një zëngjiri gjatë që vjen nga Kosova edhe deri në Shkodër. Me 4 vetë zgjidhë gjithë shka. Pra, mos e quni shumë të letë, sepse shumë levizje, qoftë për kontrolën e makinave, qoftë për elementeve të dyshim, qoftë edhe për ikjen e atyre që janë njekje, e të tjerë e tjerë, kjo pikë kontroli do stabilizat e shumë probleme. Sepse kena një jargon të lidhur nga Shkodra dhe në Kosovë. Dhe kjo nuk ka se si të levizja ne, se a shumë e gjatë, ka shumë problematika, edhe kryetarja në detyrë e bashkisë së Shkodrës Voltan Ademi nuk kurseu kritikat, ndërsa e quajti kërcënuese letrën që drejtori i policisë së shtetit ju ka dërguar kryebashkiakëve. Kryetarët e bashkive janë partner. Nuk mund të jenë njerëz nën presion për shpërdorim detyre në rast se. Gjykoj që para se të dërgohet një letër e tillë kryetarëve të bashkive, ku është kërcënuese, ju them të drejtën, ata të thirrën për të bashkëndarë këtë planin e punës së policisë, ku ne duam të dim ku jemi në atë puzzle-in ku 70% po themi detyrës kryesore është e policisë. Një nga shqetësimet që u ngriti ishin edhe zgjedhjet e pjesëshme që përkojnë në kohën kur nisë mbjedhja e kanabisit. Në këtë pikë zëvendës drejtori përgjithshëm Albert Dervishaj garantoi se vëmendja do të jetë maksimale. Asnjë lloj tolerance apo indikacione për lëshime për shkak të saj fushate nuk do të pranohen, për arsye sepse të gjithë duhet të shkojmë drejt objektivit madhor që ta nxjerrim Shkodrën nga harta e qarqeve apo e bashkive që kanë problematika në këtë drejtim. Dërvishaj dhe drejtori policisë së Shkodrës Andi Fjora, duke e pranuar se Shkodra në vitin që lan pas shënoi përkesim të situatës me kultivimin e kanabisit, premtuan realitet ndryshe këtë vit ku toleranca sipas tyre do të jetë zero. Policia e shtetit është e organizuar plotësisht me të gjithë burimet njerëzore, pajisjet dhe mjetet në dispozicion për të realizuar këtë prioritet dhe se toleranca e saj ndaj këtij fenomeni do të jetë zero. Këtë përgjegjësi nuk mund ta mbajmë vetëm ne si policia e shtetit, pavarësisht se është detyrë jona, por dhe nuk mund t'ja dalim që të vetëm të arrijmë rezultatet apo objektivat e përcaktuara. Vërtet, viti që shkoi ishte një vit që e rënditi qarkun tonë të qarqit me risk, por të përgjegjësi e kemi ne këtë vit që ta nxjerrim nga zona e riskut. Për këtë vit në bazë të urdhrit të drejtorit Nano, kanë nisur kontrollet për kultivim kanabisi në ambientet mbyllura, ku nga 438 të tilla të kaluara në sitën e policisë Shkodër, nuk u zbulua asnjë rast. Për vitin që shkoi janë shpenzuar në operacionet antikanabis nga policia e Shkodrës 33.7 milion lek.